Më shumë se 15 efektiv të repartit elitërenia të policisë së shtetit morën në dorëzim nga 2 efektiv të Interpol, një nga emrat më të kërkuar të drejtësisë shqiptare, Behar Bajrin, 43 vjeçar. Ai u ekstradua nga Franca drejt Shqipërisë mëngjesin e së njëjtës me një avion të linjës së udhëtarëve Paris-Tiranë, nën masa të rrepta sigurie. Me 3 automjete të posaçme, Behar Bajri u shoqërua dhe u dorëzua nga efektivët blu në drejtorinë përgjithshme të burgjeve. 43 vjeçari ishte shpallur në kërkim nga struktura e posaçme antikorrupsion, pasi akuzohet për vrasje me pagesë në dosjen Metamorfoza. Ai kishte kërkuar azil në Francë, që prej vitit 2021, por kjo kërkesë i është refuzuar nga autoritetet atje. Drejtësia pritet të rivlerësojë masën e sigurisë, pasi ai akuzohet për 5 vepra penale: vrasja me paramendim kryer në formë të veçantë të bashkëpunimit atë të grupit të strukturuar kriminal, mbajtja pa leje dhe prodhimi i armëve, armëve shpërthyese dhe municionit, grupi strukturuar kriminal, kryerja e veprave penale nga organizata kriminale ose grupi strukturuar kriminal, sigurimi i kushteve dhe i mjeteve materiale për të kryer vrasje, kryer në formë të veçantë të bashkëpunimit atë të grupit të strukturuar kriminal, pjesëmarrja në grup të strukturuar kriminal dhe korrupsioni aktiv i gjyqtarit, prokurorit dhe i funksionarëve të tjerë të drejtësisë, kryer në bashkëpunim. Behar Bajri u arrestua më 4 shtator në Strasburg.